Përshëndetje, të nderuar qytetarë të qarku të Lezhës, të nderuar autoritete të pranishëm. Unë jam Olta Paja, gazetare, dhe sot do të moderoj Forumin për Sigurinë Publike. Mirë se keni ardhur në qytetin e Beslidhjes, ku vendi të njerëzve të mençur që ndërshekuj ishin ata të parët që hodhën themelet e kuvendimeve, bashkëbisedimeve dhe vendimeve për fatet e të ardhmes së vendit tonë. Ky forum që i përngjan kuvendeve të dikurshme është një rëndësie të jetë veçantë për qytetarët, pasi ka të bëjë me sigurinë e komunitetit dhe një krijimin e një shoqërie sa më të sigurt dhe jete të sigurt për qytetarët. Forumi Qytetar për Siguri Publike është një nismë e Ministrisë së Brendshme që vjen sot në qytetin e Lezhës. Për të çelur këtë forum, ftoi drejtorin e Drejtorisë Vendore të Policisë Lezhë, zotin Ferdinand Mara, të prezantojë një pasqyrë të punës dhe prioriteteve, si dhe vizionin e zbatimit të këtij forumi. Të nderuar qytetarë, shkëlqësia juaj zonja ambasadore e Bashkimit Evropian, i nderuar zoti ministër, i nderuar drejtori i përgjithshëm i Policisë Shtetit. Ju urojmë se ardhin në aktivitetin e sotëm, i cili është i pari i këtij lloji në qarkun e Lezhës. Më lejoni të them dy fjalë për të shprehur falënderimet e përzemërta për qytetin e Lezhës, një vatër e kulturës, arsimit dhe diturisë. Dëshiroj të ndaj me ju privilegjin e shërbimit si drejtues i policisë në këtë qark. Po kështu, ndihemi i vlerësuar që Forumi Qytetar për Sigurinë Publike po vazhdon rrugën e tij me qarkun e Lezhës, ku qytetarët e tij duan rendin dhe sigurinë dhe janë të gatshëm të kontribuojnë për këtë gjë. Forumet si ky i sotmi na japin mundësinë që edhe ne, si drejtues policie, të vim pranë qytetarëve, të ulemi e të bashkëbisedojmë, të paraqesim para jush punën tonë të përditshme, t'ju njohim me problematikat e t'u japim zgjidhje situatave, për t'ju garantuar më shumë rend, siguri e prosperitet. Është e rëndësishme për ne të dëgjojmë e të pranojmë mendimin tuaj për punën tonë, çfarë kemi bërë mirë dhe çfarë mund të bëjmë më mirë së bashku për të ardhmen. Prandaj duhet ju falenderoj të gjithëve, aktorët e qeverisës qendrore asaj vendore, të cilët mirëpresin aktivitete të tilla. Ju falenderoj juve, qytetarë, që fal guximit dhe mbështetjes tuaj për krahani punën tonë, për ta bërë atë më mirë përmes kontributit qytetar për sigurinë e përbashkët. Unë e konsideroj këtë forum si një mundësi të shkëlqyer që ju të njihni më mirë punën e policisë, si një urë komunikimit të përbashkët dhe një marrëdhënie më cilësore mes komunitetit dhe policisë. Më lejoni të bëj një panoramë të asaj çka strukturat e policisë Lezhë kanë këto muaj. Pa dashur të kalojmë në vetë kënaqësi, jam optimist të them se situata e sigurisë në Lezhë paraqitet e qetë. Gjatë kësaj periudhe nuk kemi patur ngjarje të rënda kriminale si ndaj personit gjithashtu edhe ndaj pronës. Fenomenet që aktualisht na shqetësojnë të gjithëve, ne janë krimet kundër pronës. Kryesisht vjedhjet banesave, vjedhjet lokaleve dhe vjedhjet e tjera. Por në krahasim me vitin e kaluar, situata paraqitet e përmirësuar, si në drejtim të parandalimit ashtu dhe të zbulimit. Te krimet kundër pronës kemi ulje të vjedhjet e banesave. Vjet ishin 25 dhe si vjet janë 11, pra kemi një ulje më shumë se gjysma. Uljet e vjedhjeve të tjera, kishim 24 dhe si vjet kemi 18. Këto rezultate janë arritur fal dhe mbulimit më të mirë të territorit me shërbime policore. Kemi evidentuar zonat me problematik më të lartë dhe jemi duke punuar intensivisht për parandalimin e kriminalitetit në këto zona. Mbështetja nga komuniteti ka ndikuar shumë për zbulimin e autorëve dhe është jetike për parandalimin e ngjarjeve të tilla që shqetësojnë banorët në qarkun e Lezhës. Një fokus i madh i punës sonë është siguria në shkolla dhe parandalimi i ngjarjeve në shkolla rreth rreth tyre. Veçanërisht për parandalimin e shpërndarjes së lëndëve narkotike, ku dhe shqetësimi i prindërve është më i madh. Për këtë ka sinjalizime, por denoncimin konkrete nga ana e prindërve dhe stafit mosimor do të na ndihmonin më shumë. Ne kemi identifikuar zonat që frekuentohen nga përdoruesit e lëndëve narkotike. Së shpejti do të fillojë vendosja e oficerëve të sigurisë në shkollat e Lezhës, një projekt i cili po zbatohet me sukses në Tiranë. Dhe me organizimin e ri kemi planifikuar shpërndarjen më të mirë të oficerëve të policimit në komunitet. Jam i ndërgjegjshëm që siguria rrugore akoma nuk është në parametrat e duhura. Në qytet nevojitet disiplinimi i mësorëve për respektimin e rregullave të qarkullimit rrugor, si dhe duhet të përmend se më problematik është parkimi i gabuar i mjeteve. Gjatë kësaj periudhe kemi patur 34 aksidente, të cilat janë një numër më pak se sa vitin kaluar. Jemi përpjekur të trajtojmë të gjitha shqetësimet e përcjella nëpërmjet komisariatit digital dhe ato që lidhen me transportin publik.
Më shqetësuese paraqiten konfliktet për pronën, të cilat sjellin krime kundër personit. Për këtë, do të kërkonim edhe angazhimin e institucioneve të tjera shtetërore në nivel vendor, si bashkitë, hipotekat, për një zgjidhje sa më të shpejtë të problemeve të pronësisë. Prioriteti i punës tonë ka qenë dhe mbetet parandalimi dhe trajtimi i konflikteve, si dhe i rastës së dhunës në familje. Gjatë kësaj periudhe, kemi konstatuar një rritje të numrit të denoncimeve për dhunë në familje. Kjo për shkak të ndërgjegjësimit të viktimave të dhunës, por edhe të rritjes së besimit tek policia për trajtim ligjor të këtyre rasteve. Në kuadër të luftës kundër kultivimit të bimëve narkotike, janë organizuar takimet sensibilizuese me pjesëmarrjen e komunitetit, të zgjedhurve vendor, nxënësve të shkollave, duke filluar nga takimet në rang qarku e deri tek takimet e ngushta në përfshatra e Lezhë. Në vëmendjen e punës tonë, ka qenë dhe sigurimi i rendit qetësisë publike gjatë aktiviteteve masive kulturore, fetare dhe sportive të organizuar në qarkun e Lezhës, siç ishte ceremonia e 105 vjetorit të Policisë Shtetit, festa e Pashve, Krishtlindjet, si dhe 550 vjetori i vdekjes së heroit ton kombëtar Gjergj Kastriot Skënderbeut. Gjatë zhvillimit të këtyre aktiviteteve, fal masave të marra, nuk janë shënuar incidente apo probleme për rendin dhe sigurinë publike. Të nderuar qytetarë, së fundmi ju jeni njohur me 3 prioritetet kryesore që ka Policia e Shtetit, ku një nga këto është policimi në komunitet, si një filozofi e re për të krijuar një marrëdhënie të re mes policisë dhe qytetarëve dhe një kontroll më të mirë të territorit. Në këtë kuadër, Drejtoria Vendore e Policisë Lezhë është përfshirë në një proces riorganizimi. Nisur nga analizat e bëra, në rezultoi se organizimi dhe shpërndarja e shërbimeve policore kishte nevojë për përmirësim në drejtim të efikasitetit. Gjithashtu, shumë problematika të adresuara nga qytetarët tek policia kërkojnë angazhim dhe bashkëpunim edhe nga aktorët e tjerë vendor, siç janë bashkia, organizatat jo qeveritare, komunitetet fetare, bizneset e tjerë. Gjej këtu rastin për të falendëruar të gjithë ata për bashkëpunimin dhe mbështetjen ndaj policisë. Njërisi e re në organizimin e policisë është edhe krijimi i zonave policore. Në vijim të zbatimit të policimit në komunitet, për të qenë sa më pranë qytetarëve, po punojmë për organizimin e shërbimeve mbi bazën e zonës policore, ku në çdo zonë, në bashkëpunim edhe me pushtetin lokal, kemi ngritur zyrat ku qytetarët mund të adresojnë problemet që i shqetësojnë. Në çdo zonë policore do të përmbushin detyra së bashku të gjitha shërbimet policore: patrulla, hetimi i krimit, policia rrugore, specialistët e policisë në zonë, të cilët do të jenë të njëjtët persona, të njëjtët punojës policie në të njëjtët zona. Kjo mënyrë organizimi do i lidh më mirë punojësit e policisë me zonën, por edhe banorët me punojësit e policisë. Projekti i zonave policore gjeti mbështetjen e bashkive Lezhë, Kurbin dhe Mirdit, duke krijuar ambiente të përshtatshme pune në çdo zonë policore, pranë njësive administrative, ku u jepet mundësia e qytetarëve që për çdo shqetësim të drejtohen këtyre zyrave, duke përdorur edhe zyrat One Stop Shop për të njoftuar shërbimin policor. Pra, që banorët nuk është e nevojshme të paraqiten nëpër komisariatet e policisë për çdo shqetësim të tyre, por aty ku ata banojnë. Si drejtuesi i strukturave të policisë së qarkut Lezhë, ju siguroj se integriteti moral dhe profesional, përkushtimi dhe angazhimi të gjithë punonjësve të policisë do synojë gjithmonë në rritjen e besimit tuaj. Të nderuar qytetarë, zyra ime është zyra juaj. Dhe puna jonë do të matet nga siguria e nxënësve në shkolla, qetësia e familjarëve, mbarvajtja e sigurt e biznesve dhe jetës së patrazuar në komunitet. Drejtoria Vendore e Policisë Lezhë është në shërbimin tuaj. Ju falenderit. Falenderojmë zotin Mara për mesazhin që përcolli, një mesazh i qartë për nevojën e bashkëpunimit me qytetarët, sepse bashkëpunimi çon tek siguria publike për të gjithë. Ndërkohë qarkun e Lezhës sot e nderon edhe pjesëmarrja e ambasadores së Bashkimit Evropian, shkëlqësia e saj, zonja Romana Vlahutin, të cilën e ftoj të mbaj fjalën e saj përshëndetëse. Hello everybody. I apologize that I don't speak Albanian, so you will have to suffer a little bit through translation. Përshëndetje të gjithëve, ju kërkoj ndjes që nuk di shqip, kështu që do të vuani pak nëpërmjet përkthimit. But we will manage. I will try to be rather short so that we have plenty of time later on for questions, and I will be happy and ready to answer any questions you might have.
Megjithatë do përpiqemi t'ja dalim, unë do të flas shumë shkurt në mënyrë që më pas të kemi kohë për pyetje dhe do të isha shumë e lumtur që të merrja sa më shumë pyetje për jush. I'm also very happy to be back in the school that was built with the assistance of European Union. We already had activities here, and it's great to see that we can have also a meeting like this in something that we have helped to build for the Lezhë people. Pra, kemi... Okay, you have? Okay, good. Jam gjithashtu edhe e kënaqur që të jemi në një shkollë të tillë e cila është ndërtuar me ndihmën e Bashkimit Evropian dhe që kemi zhvilluar dhe aktivitete të mëparshme dhe është një kënaqësi që zhvillojmë dhe forume të tilla me qytetarët. I know that you have been hearing a lot about what European Union is trying to do assisting Albania and where we are with getting positive recommendation for the opening of negotiations and all that. And I will not bother you with all the details that are related to that. But one thing I just wanted to emphasize, everything we try to do to assist Albania to reach the standards of European Union is about human security, which means safety and security of every single citizen. When it comes to your safety on roads, your safety in food that you eat, the environment, the safety of the water that you drink, predictability, what happens to your children when they go to school, what happens to you or your parents when you go to the hospital, what happens to you when you get older, so that you as a citizen feel much safer in your interaction with the institutions that are there to serve you. Në fakt, kam përshtypjen që të gjithë e dini se çfarë është BE-ja dhe çfarë po bën BE-ja për të ndihmuar Shqipërinë. Natyrisht jeni ndjeni edhe për pjesën e rekomandimit pozitiv që është marrë nga Komisioni Evropian, dhe nuk do t'ju shqetësoj me detaje të mëtejshme në raport me këtë. Megjithatë, do doja t'ju thoja dhe një gjë do doja ta theksoja, për ndihmën që apo gjithçka që ne po bëjmë si Bashkim Evropian këtu është të ndihmojmë që të arrihen standardet e BE-s sa i përket sigurisë njerëzore. Kur flas për sigurinë njerëzore, flas për sigurinë në rrugë, flas për sigurinë ushqimore, pra që të gjithë të jenë sigurt për atë që han, flasim për sigurinë e ujit të pishëm, flasim për sigurinë e mjedisit, flasim për parashikueshmërinë që ju të dini se çfarë ndodh me fëmijët tuaj kur shkojnë në shkollë, apo që ju dhe prindrit tuaj të dini se çfarë bëhet kur shkoni në spitale, apo çfarë shërbimesh merrni, apo edhe kur ju të moshoheni se çfarë pra shërbimesh do të merren. Ndaj ideja është që gjitha kjo të sjellë një situatë e cila është shumë herë më e sigurt në ndërveprimin tuaj me institucionet. Many other countries have gone through the same process. They managed, they succeeded, and I have absolutely no doubt that Albania will succeed as well. Ka shumë vende të cilat e kanë kaluar këtë proces dhe ja kanë dalë me sukses, nuk kam asnjë dyshim që edhe Shqipëria do t'ja dalë me sukses. I don't like this phrase, we want to go to Europe, because you are in Europe. Albania is in the heart of Europe. What we want to do is to bring European standards into Albania and make it absolutely compatible with all the other member states of the European Union. Mua nuk më pëlqen kjo shpreha të shkojmë në Evropë. Shqipëria nuk ka nevojë të shkojë në Evropë, Shqipëria është në Evropë, është në zemër të Evropës. Ajo çfarë ne përpiqemi të bëjmë është që të arrijmë ato standarde evropiane, të cilat të jenë të përputhshme me të gjitha standardet e shteteve tjera të anëtare të Bashkimit Evropian. And in that context, I want to plead once again for everyone who is contemplating, please do not try to move to a member state of the European Union through an asylum-seeking process, because this is not for the countries like Albania. This is for people who really suffer terrible persecution in wars. This is for people who come from Syria, from Afghanistan. Albania, thanks God, is not in that situation. There are other ways to study in Europe, to work in Europe, but if you believe to anyone who is telling that you might get asylum, they're just wasting your time, your money, and this is something that in no way can benefit anyone.
Ndaj do të doja që realisht ju bëja një kërkesë, një thirrje, ju lutem në qoftë se mendoni të gjeni ndonjë mënyrë tjetër për të lëvizur nga vendi, ju lutem mos e bëni këtë nëpërmjet idesë që do të kërkoni azil. Azil kërkimi nuk është për Shqipërinë, azil kërkimi është vërtet për ata njerëz të cilët kanë vuajtur, kanë kaluar vuajtje të tmerrshme e përndjekje, siç janë ata që vinë nga Siria apo nga Afganistani. Pra, kjo nuk është mënyra, gjeni mënyra të tjera për të studiuar apo punuar në Bashkimin Evropian dhe mos u besoni atyre të cilët mund t'ju japin ide të tilla sepse është humbje kohe, është humbje kostoje. And I'm really happy to be here, and especially in your town, discussing the community policing and how institutions of the state, together with you, can make everyone safer. Dhe jam shumë e lumtur që gjendem në qytetin tuaj për të diskutuar për policimin në komunitet dhe për mënyrën se si institucionet së bashku me ju mund ta bëjnë këtë qytet sa më të sigurt. And I think here the key thing is prevention. You know your community best. You know your town best. You know the people. You know your village best. And it's together with representatives of civil society, religious communities, and thank you for being here, municipal and state institutions, and the whole of community that you can make your well-being and your life much safer together. Dhe ndërkohë, ajo çfarë është kryesore, fjala kyçe këtu është parandalim. Jeni ju ata që e njihni qytetin tuaj më mirë, jeni ju ata që e njihni komunitetin tuaj më mirë, njerëzit tuaj më mirë, fshatrat tuaj më mirë. Dhe natyrisht së bashku me shoqërinë civile, komunitetet fetare që i falenderoj që gjenden këtu, e së bashku me institucionet të tjera, me bashkinë, jeni ju ata të cilët mund të bashkëpunoni për të siguruar një mirëqenie më të madhe dhe siguri të qytetit. Of course, police, prosecution, courts, state institutions have their very clear responsibilities, but I truly believe that we are all responsible for the protection, especially of the weakest among us. Natyrisht policia, prokuroria, gjykatat, institucionet shtetërore kanë përgjegjësitë e tyre të qarta, por do të thoja që të gjithë ne jemi të përgjegjshëm për të mbrojtur ata që janë më të dobët mes nesh. I'm especially here referring to violence and abuse of children, violence against women, any kind of involvement of minors in criminal activity. In the last week, there were few reports on children even 3 years old being abused. I think this is really everyone's responsibility. If you see, if you hear, if you know of any such thing happening in your neighborhood or an institution that is supposed to take care of those who are weaker, please report. Dhe ndërkohë, kur flas për këtë, flas posaçërisht për dhunën dhe abuzimin kundër fëmijëve, kundër grave, natyrisht edhe për fshirjen e të miturve në këto akte kriminale. Javën e kaluar kemi parë raportime të abuzimeve që kanë përfshirë edhe 3 vjeçar, fëmijë 3 vjeçar. Ndaj është shumë e rëndësishme, të gjithë kemi përgjegjësi, në qoftë se dëgjoni, në qoftë se shihni, në qoftë se merrni vesh që ka të tilla abuzime, së bashku me institucionet, në lagjet tuaja apo në vendet tuaja, ju lutem raportoni. And I think it's very important, and I want to thank to the police commander, it's very important to police to get your trust, so that when you go and report or when you need help, you go there without any fear and believing and knowing that you will get the response that is needed at a certain situation. Dhe është shumë e rëndësishme që edhe tek pjesa e policisë do të bëjë thirrje që të fitoj besimin tuaj, sepse në momentin që ka këtë besim, atëherë ju mund të shkoni, të denonconi, të raportoni çdo lloj elementi, çdo lloj krimi në mënyrë që të dini që do të merrni përgjigje nga ana e tyre. And I really believe for the end, the way you protect, I protect my own child, my own property, my own self, you need to protect the others as well. Dhe gjëja e fundit që do të thoja është që në të njëjtën mënyrë se si mbrojmë pronën, fëmijën tim, pronën, veten, në të njëjtën mënyrë duhet mbrojtur edhe tjetri. And
At the end, there is, I think, also special responsibility on all those who are teachers, who are doctors, who are in daily contact with especially children and the youth. You mentioned narcotics, you mentioned different type of risks and challenges that are before our children. I think it's especially important that those professions are absolutely vigilant, and whenever you see a sign of something going on, to immediately alert everyone who is involved. Of course, first and foremost, the parents, and then state institutions that are responsible. Dhe është shumë e rëndësishme natyrisht që të dimë se ka një përgjegjësi mjaft të posaçme për mësuesit, për mjekët, për të gjitha ata persona të cilat janë në kontakt sidomos me fëmijët, me të rinjt. U përmendëm këtu probleme të tilla si drogat, narkotikët. Është shumë e rëndësishme që të gjitha ata që punojnë dhe që kanë kontakte me fëmijët jenë vigjilent në momentin që dëgjojnë apo që kanë shenja të tilla dhe të raportojnë, natyrisht të njoftojnë prindrit, por gjithashtu edhe të jenë vigjilent në mënyrë që të raportojnë të gjitha ata që janë persona përgjegjës. There are millions other things I could talk about, but I will stop and be really looking forward to your questions and will try to answer to them. Ka shumë gjëra në fakt për cilat do të flisja, megjithatë pres me padurim që të marr pyetjet tuaja dhe do të jem shumë e lumtur që të përgjigjem sa më shumë atyra. Faleminderit. Faleminderit zonja Vlahutin. Ndërkohë qarku i Lezhës ka shumë figura dhe personalitete të njohura, të cilat kanë kontribuar në fusha të ndryshme të jetës. Një prej personaliteteve i cili do të referoj në forumin e sigurisë është i njohur për përfshirjen e tij në sektorin e psikologjisë, i një nga afër pra ato çështje për cilat edhe u fol në fjalën e parafolsit, çështjet e të rinjve, por e ka dhënë edhe kontribut në fushën e medias. Zoti Nduet Dragusha. Faleminderit. Të nderuar bashkëqytetarët e mi, të nderuar personalitete, e nderuara zonja ambasadore, i nderuar ministër, jam shumë i lumtur që ndodhem sot në mesin tuaj dhe ju ndodheni në mesin ton për të bashkëbiseduar dhe keni zgjidhur qytetin ton të Lezhës, i cili është në vazhdimsinë i qytetit të beslidhjes. Ne dim të gjithë që ky lloj bashkëbisedimit është një anë shumë pozitive e policisë, e cila kërkon që të afrohet së më afër me qytetarin, të jetë së më pranë qytetarit, me shqetësime dhe hallë të qytetarit. Ne e dim se në një vend demokratik policia ka për detyrë zbatoj me korrektësi ligjit, të siguroj lirinë dhe individin, të drejtat e personit, të siguroj të ulë atë frikën ndaj krimit dhe kriminalëve, të reduktoj këtë frikë dhe të rrisë besimin dhe shpresën për të ardhmen dhe të vihet në shërbim të njerëzve, në shërbim të popullsisë. Por kjo nuk mund të arrihet asnjëherë pa bashkëpunimin tonë qytetar, pa ndihmën tonë qytetar, pa u integruar me njëri tjetrin dhe pa komunikuar dhe bashkëpunuar me njëri tjetrin. Këtë bashkëpunim unë e kam vërejtur vazhdimisht sepse duke punuar në sektorin e arsimit, unë jam ndjerë shumë i përkrahur dhe i mbështetur me problematikat që kemi pasur në shkollat tona dhe bashkëpunimin që kemi pasur me policinë ka qenë një korrektesë jashtëzakonshme, për të cilën unë jam ndjerë shumë mirë dhe gjithë kolegët e mi dhe njerëzit e tjerë janë ndjerë shumë mirë. Policia ka qenë në çdo kohë e pranishme, prezente, edhe fizikisht, por ka qenë prezente edhe në planet tona të përbashkëta të cilët kemi zhvilluar në tematikat ndryshme për antitrafikun, për drograt, për mënyrën se si duhet të bashkëpunojmë, ku duhet të referohemi, për mënyrën qytetare të komunikimit e tjerë e tjerë. Nuk është tepër të them që sot për shembull shumë shtëpi, shumë janë pleq në parasyet e lëvizjes së lirë të qytetarëve dhe kur afrohet punëtori i policisë i Lagjes dhe shkon e pyet edhe thjesht si një qytetar, si një shtetës që interesohet për gjendjen e këtyre personave, për shqetësimet për hallet e tyre, sigurisht që kjo do rrisë besimin e qytetarëve tek policia e shtetit, do rrisë besimin e tyre se mund të shprehet dhe do rrisë edhe efikasitetin e një komunikimi dhe bashkëpunimi të përhershëm me
me policinë e shtetit. Dhe unë për mendimin tim është një fazë e cila na mundson edhe ne të jemi edhe ne qytetarë të kulturuar, sepse duke bashkëpunuar ne i themi më shpejt stop krimit, parandalohet dhe zbulohet më shpejt krimi. Policia nuk merr një qasje me një orientim tjetër, jo me orientim kontrollit, por me një orientim ndihme dhe shërbimesh ndaj qytetarit. Dhe kjo është shumë pozitive. Unë si qytetar ju falenderoj zotë ministër për këtë aktivitet këtë bashkëbisedim që po zhvilloni në Lezhën tonë. Ju falenderoj dhe ju premtoj që ne në të ardhmen do jemi shembull ashtu siç ju nuk po na vlerësoni sot. Ju falenderoj për suksesin. Falenderojmë zotin Dragusha për mesazhin e përcjell. Ndërkohë ai tregoi qartë se qytetaria është themeli i bashkëpunimit dhe dashamirësisë tradicionale e qytetit të Lezhës, por jo vetëm e qarkut të Lezhës. Forumi ka në qendër sigurisht qytetarin, pra ju. Të pranishëm kemi pjesëmarrës nga të gjitha profesionet, moshat, grupet e interesit social, ekonomik, ku pyetjet, vërejtjet, sugjerimet tuaja janë qëllimi thelbësor i këtij forumi. Të nderuar qytetar, tashmë është radha juaj, ju ftoj të drejtoni pyetjet për panelin në forumin. Po. Bismillah, me emrin e Zotit, duke përfituar nga rasti që kemi dhe zonjën Vlahutin këtu, dua t'ju jap një sugjerim mjaft të rëndësishëm në lidhje me integrimin e Shqipërisë dhe nga kërkesat për integrimin që është dënimi me vdekje. Unë akoma e ndjej atë dhimbjen e familjes Buci në Kamës dhe edhe dhimbjen e babait atij djalit që u bë vrasës. Shqipëria, e nderuar zonja Vlahutin, është një rast i veçantë dhe Shqipëria në komunitetin evropian duhet të pranohet si një rast i veçantë, duke e bërë këtë lëshim për arsye se nëse rikthehet dënimi me vdekje, do të zgjidhen shumë plagë sociale që e kanë bërthy vendin tashmë prej më shumë se 2 dekadash. Këtë kisha unë si sugjerim, nëse ju zonja Vlahutin e jepni dritën jeshile, ne si komunitet musliman dhe OJQ të tjera do të lobojmë te parlamenti që kjo të kalojë, por nëse jepet drita jeshile për jush. Atëre, ju lutem, nuk e di nëse kjo do trajtohet në formën e një sugjerimi thjesht apo një pyetje që do duan t'i përgjigjen. Ishte një sugjerim. Pyetje të tjera, ju lutem sa më koncize në mënyrë. Po, zonja Vlahutin. There is no way that there will be a death penalty ever introduced in the European Union. And in that sense, there are no possibilities for any sui generis situations because this is a fundamental value and every human life needs to be protected. There is a rule of law which is responsible for punishing those who commit crime, and this is what we are working very hard on, so that you also trust in the rule of law, that you see the rule of law. But death penalty would never, ever be accepted in the European Union. Ky është një sugjerim që ju bëhet, por duhet të dini që ka disa vlera themelore, që do të thotë jeta e çdo njeriu duhet mbrojtur. Ka një shtet të së drejtës. Një shtet të së drejtës i cili ne po përpiqemi shumë të ndihmojmë që të funksionojë. Është diçka për të cilën ne po punojmë fort që ju ta shihni që është i pranishëm, që ju t'i besoni ti shtetit të së drejtës, por në asnjë mënyrë nuk ka asnjë rast sui generis që të mund pranohet dhe dënimi me vdekje është diçka që nuk pranohet nga Bashkimi Evropian.
Faleminderit. Në fakt do doja në këto momente, kush ka pyetje, të na ndihmoj duke, po. Ju lutem, është momenti I pyetjeve. Nëse keni një pyetje, ju lutem drejtojeni për panelin. Nëse do ta hapim me diskutime, kam idenë që ky forum nuk do të shkojë askund pastaj. Kështu që nëse keni një pyetje për panelin, mund ta drejtoni. Jo, për panelin unë kam vetëm përshëndetje, edhe mund të them diçka vogël, me qenë se unë përfaqësoj komunitetin rom dhe egyptian të qarkut Lezhë. Nëse më lejoni. Ju lutem sa më shkurtimisht. Patjetër, nëse më lejoni, fola. Faleminderit. Atëherë përshëndes zonjën ambasadore, zotin ministër dhe të gjithë auditorin që ndodhet këtu. Unë kam një problem për arsye se njerëzit atje të komunitetit tim më kanë porositur që të vi e ta them këtu, ta deklaroj këtu. Unë, si pas tyre, duhet të them që bashkëpunimi përsa I përket punojësve të policisë dhe të komunitetit tim është për hir të vërtetës shumë pozitiv. Flasim drejtën. Por, porosia tyre është, me qenë se janë njerëzit më të varfër të qarkut tonë të Lezhës, ata kërkojnë, nëse është e mundur gjithmonë, jo në kundërshtim me zbatimin e ligjit, por ato jetojnë nëpërmjet motorcikletave që I nxjerrin rajza, kërkojnë mbledhin kanaqe, hekurishtet e tjera, kërkojnë që ato punojës të policisë rrugore që nga një herë vërtet edhe tolerojnë pak, kërkojnë që mos marrin masa dëshkimore ato për orët e tyre më të lartë. Kjo është kërkesa vetme që kanë ato, për arsye se po ti merret një motorciklet që ajo do të thotë 5-6 se ne si komunitet bëjmë shumë fëmijë, 5-6 do të thotë që atje janë pa bukë. Po në qoftë se ai, do të thënë, e toleron pak, do të thotë që ato fëmijë ndark hajnë bukë. Kjo është porosia vetme dhe kisha shumë të vështirë të thënë. Faleminderit. Faleminderit. Edhe një gjë tjetër, nëse më lejoni, edhe do ta mbyll. Duhet të falenderoj zotin ministër dhe të gjithë ato që kanë organizuar këtë forum qytetar. Është vërtet për të marrë shembull në gjithë Shqipërinë. Pse e them këtë? Duhet të organizojnë, sidomos për problemet social-ekonomike, me qenë se unë jam përfaqësues dhe I di se si vujnë ata, të tilla forume. Ata duhet të organizojnë sa më shpejt dhe të marrin shembull e zotit ministër se ja sa bukur ka bën. Dhe vinë qytetarët këtu dhe t'japin idetë e tyre se sa shumë kanë nevojë qoftë për përpunësimin, qoftë për nimin ekonomik e tjerë. Me qenë se jam përfaqësues I tyre, e shtrova dhe këtë problem. Ju lutem, ju falenderoj shumë ju dhe auditorit që më dëgjuat. Faleminderit. Faleminderit zoti Selimi, ndërkohë drejtori Mara, mund të bëjmë pyetje të tjera. Okej. Në radhë parë, ju përshtes të gjithëve. Në rast se ai zotëria mori përsipër të flisë në emër të komunitetit egyptian, unë po flas në emër të komunitetit fshatar. Edhe vi nga një zonë, nga një fshat I Rubikut dhe jam kryetar I fshati. Du shkurtimisht të flas 2-3 gjëra në raport me iniciativën tuaj zoti ministër, dhe ndoshta është rasti I parë që të uroj edhe detyren. Të uroj edhe mirëseardhjen zonjës Vlahutin. I sugjeroj që të mos kërkojë me mësu shqip sepse bëhet dashamirë se më tepër se sa duhet me ne, se eksperienca e lus nuk ka qenë e mirë. Na desh me përkthy edhe nga shqipja dhe nga anglishtja, kështu që kjo është një sugjerim dashamirës. Ndërsa përsa I përket problemeve të policisë me komunitetin për cilët edhe ju zoti ministër e keni marrë përsipër. Pyetja është e thjeshtë. Çfarë bëhet ju në 2017 kur erdhët që e rikthyet policinë e shtetit në funksionin e vet, na rikthyet ne si kryetar fshatrash apo si përfaqësues të zgjedhur në shtëpiat tona. Sepse kishim ngel ferrave gjithë ditën. Dhe për çfarë? Për atë që e kishte dhe ju politika haptas, majtas e djathtas. Nuk ka asnjë shans policia e shtetit të punojë në kushte kur ka kriza politike.
Dhe kjo është praktik europiane botërore. Unë mendoj se ju rikthyer në radhë të parë policinë rrugore që është pastyra numër 1 e një shteti e kthyer në funksion dhe tani keni kthyer dhe policinë e shtetit afër detyrës vetë funksionale. Unë ju falenderoj sinqerisht. Tani, për sa i përket problemeve të tjera, nëse strukturat e policisë shtetit, të prefekturës, të pushtetit lokal, e derivojnë deri poshtë të funksioni im që është një funksion këtë shumë i respektuar sepse më kanë zgjedhur banorët e mi, por është një funksion shumë i vogël përfaqësimi, nëse ne nuk koordinojmë punën dhe veprimet, ne nuk mund bëjmë asgjë. Unë sinqerisht falenderoj policinë e komisariatit Mjedic, sidomos postën e policisë Rubikut, inspektorin që kam këto pranë me cilin kam edhe 45 vjet njohje për shkak se kam marrë gjimnazi me ta, kjo një favor nosht, pra në prill e bashkëpunimit, sepse në rast të kundërt, ne nuk mund bëjmë asgjë, ne jemi të diskredituar, por përpos saj rrezikojmë edhe jetën. Droga si fenomen, natyrisht që shoqërohet edhe me fenomene të tjera, dhe ne ishim të ekspozuar ka shi kriminalëve. Kështu që në këtë kuptim, unë i ftoj të gjithë të bashkëpunojnë me strukturët e policisë shtetit, të krijojmë besim tek ato, ama na siguroni ju besimin tek bashkëpunimi. Me këtë rast, zoti ministër, me që kam në administrim një fshat turistik, të ftoj për drek, të ftoj që të mos marri shumë me vete, sepse sigurinë e marr përsi për vetë, por edhe më lehtëson nga ana financiare. Faleminderit shumë. Falenderojmë zotrin, po ka një tjetër pyetje? Përshëndetje, unë quhem Silvana Froku, jam nga shkolla profesionale Kolin Gjoka. Pyetja im është, cili është roli policit në shkolla, duke u nisur nga projekti që ju keni nisur në shkollat e Tiranës, dhe si do mundemi ne të bashkëpunojmë me të? Faleminderit. Për zotin ministër apo zotin ministër? Okej, faleminderit. Pyetje të tjera, të bëjmë një grup pyetjesh, po? Unë quhem Artur Bahiti nga Shëngjini. Desha një kësisht se aty ku punohet, duhet edhe me përmen kur punohet, e me të reguat e që punohet, se ndryshe sa rrim aty ku duhet. Desha me shpre nga 2 mendime. Në lidhje me policinë e shtetit në qarkun e Lezhës, në përgjithësi puna këtu ka qenë mirë, kam linë jam rritë këtu në rrethin e Lezhës. Kurse veçanisht desha me shpre, me të thanë drejtën, desha me shpre respektin edhe komunikimin e bashkëbisedimin shefit komisariatit, shefit stacionit policisë dhe inspektorit policisë zonë Shëngjinit janë gjithmonë koherent. Të lutem, ku punohet edhe duhet me thanë. Rrosh. Aty ku punohet duhet edhe me thanë, sepse gjithmonë kritika pun pa... Jo, pyetja s'është kritik. Pyetja s'është kritik. Rrosh, faleminderit. Po. Një sugjerim a një pyetje desha më shumë në lidhje me këto të rolit bazë. Mendoj që nuk duhet me lëviz aq shpejt sa lëvizën, sepse nikon përkeq të puna, mendoj unë, në qofsh e gabum, të puna e policisë shtetit. Aty sepse, po marr një shembull, në qofsh se lëvizet inspektori policisë, po marr se kam Shëngjinin. Atje ai e njeh situatën atje. Njeh gjithçka atje. Pse duhet me lëviz? Kur bën shkelje gjana të rënda kështu patjetër. Pse duhet me lëviz? Po i marr me radhë, shkurtimisht. Pse duhet me lëviz një shef komisariati ose një shef stacioni kur ato punojnë? Pse duhet me lëviz ato? Për çfarë? Këtë se kuptoj, faleminderit e gjithë mirat. Faleminderit për pyetjen. Po? Po. Përshëndetje gjithë. Jam një kryetar fshati në rrethin e Lezhës, jo në qarkun, por në rrethin. Ne, kryetarët e fshatit, kena pas probleme disa herë, si që përmen aty thyrje shtëpiash, problemin me komunitetin, jo ndarje me tokat, me gjëra tjetër. Për mu, policia e Lezhës, sa herë i kam bërë numrin telefonit, ajo ma gjinë e gatshme. Kam pas 2 thyrje për vitin e ri, për një natë. Me ka ardhë policia për jo ma shumë se 7 minuta në vend ngjarje. Për mu këto
kanë punu, i falënderoj në emër gjithë kryetarëve të fshatit Lezhë. Ne jemi 64 burra. Për të punu në një vend, dikush të shpërblet diçka. Po për fat keq na e di dhe prefekti, na nuk i na shpërbly hala. Kemi rreth 3 vjet që këto kryetarë fshatë punojnë vullnetarë. Sa mund të zgjidhet ky problem, se duke filluar tek ne fillo puna. Ju faleminderit për mirëkuptimin. Okej, faleminderit. Zotria kërkoi fjalën për pyetje. Përshëndetje gjithëve. Mikin e Shqipërisë, zonin Vlahutin, zotin ministër, drejtorin e policisë e gjithë tjerët. Unë kisha disa gjëra teknike që lidhen me sigurinë, pavarësisht se megjithëse lidhen me sigurinë, ndoshta nuk është tamam mrena temës, nuk e di është apo jo. Unë kur kam thirrë 10-2 herë, për shembull, për rast emergjencë zjarresh, numrin e telefonit 128, që është i zjarr fikseve, në del policia e Shkodrës në zonën time. Por unë nuk shoh veten se unë pastaj më kanë thënë merr Lezhën, nuk e kam marrë edhe Lezhën e tjera. Po unë mendoj që kur merret i numër telefonit emergjencë duhet që operatori mos të kaloj me unë kam bërë dhe deri në 3 telefonata, vjet paktën, ndoshta si vjet e keni sistem, unë nuk e di, por kam bërë deri në 3 telefonata konkrete, deri ku kam arrit me pas komunikim me zjarrfiksin e duhur. Kjo është ideja. Ose për shembull unë kam numrin e telefonit të vet drejtorit e njoh dhe mund ta marrin telefonin e drejtorit zjarrfiksi Lezhë, por kjo është diçka që mua më ka ndodhur ndoshta sepse është zonë kufitare. Unë jam në fish të Lezhës dhe normalisht ndoshta është çështje kufitare. Është problem teknik, nuk e di, thjesht tash shpreh. E para, e dyta, lidhur me policinë e shtetit, unë mendoj që sot hedhja me turinave quhet krim. Edhe shpresoj ta konsiderojnë si krim gjatë breakdate-it operatorët e policisë. Tash mbrapa shpresoj nuk është as kjo siguri, por një policie, nëse është dikon që edhe një qesë ose diçka shpresoj të fillojë të merren vepra penale sepse janë për mbarvajtjen e zonave turistike. Kjo është diçka tjetër që deshte më thon për sa i përket marrëvajtjes për verën. Kaq, unë ju falenderoj. Faleminderit. Atëherë kemi edhe një pyetje nga djali këtu. Përshëndetje, unë jam Anduel Lauska, jam nxënës i shkollës Kolinxhoka. Duke qenë se jam edhe baba im është pjesë është polici i Shqipërisë, dua të bëj një pyetje, cili është roli i vettingut në policinë e shtetit? Po. Atëherë, po, kemi edhe një pyetje nga zotria, mikrofonin. Po. Përshëndetje të gjithëve. Unë jam Don Genci nga Mirdita dhe jam sot këtu në emër të Monsignor Gjergj Metës, i cili më urdhëroi në mënyrë disi urgjente të marr pjesë këtu në këtë forum. E shoh edhe nga titulli Siguria Publike. Unë kam diçka për të thënë. Jam prift i Roshit ka 3 vjet e gjys. Atje është një shkollë e mirë, me fëmijë të mrekullueshëm, por shumë në një territor mjaft të thyrë, malor. Roshja është një vend i cili që nga mesjeta dhe më herët ka hedhë dritë dhe kulturë, jo vetëm për mirditën, por shumë më gjërë. Sot kjo shkollë nuk ka drita akoma. Dhe thuhej që duke bisedu me fshatarët aty, një X person nuk i ka leju që të kalojnë linjen elektrike sepse është toka e tij dhe është ara e tij apo mali i tij. Por jemi sot në 2018-ën dhe kjo shkollë ka rrit gjenerata të ndryshme pa dritë elektrike. Mund t'i them edhe zonjes Vlahutin, a mund të ketë integrim të Shqipërisë në Bashkimin Evropian kur kemi hala shkolla pa dritë elektrike? A mund të them zotit ministër
se për arsye të kapriçeve të disa personave dënohen gjenerata dhe fëmijë të mrekullueshëm që të rriten pa dritë, pa ngrohje. A mund të ketë ndonjë iniciativë nga ana e zyres arsimore? Kam këtu dhe profesorin tim të nderuar Bardhok Pulaj, që është pikërisht në këtë detyrë, në këtë funksion. A do të ketë një farë barazie mes qytetit dhe fshatit? A janë të barabartë fëmijët e Oroshit përballë ministrisë, përballë Sigurisë Publike, përballë gjithëve? A janë të barabartë me gjithë të tjerët? Kur ata do të kenë drita dhe a mund të kenë drita ndonjëherë? Zotria, një pyetje. Të lutem. Me që Dom Genci është i ngarkuar me sjellë dritën hyjnore, ne do përpiqemi dhe të garantoj që ajo shkollë, që është shkolla e parë e Mirditës, dhe nuk e di që mund të jetë pa drita një shkollë sot, sepse të garantoj që shkollat e Mirditës janë të gjitha të rekonstruktuara dhe unë do të verifikoj dhe brenda javës, nëse ka pengesa për kalimin e rrjetit akudiun, do të vijen dritat në shkollën e Oroshit. Pra është një çështje shumë e thjeshtë që po unë nuk e di që nuk ka dritë në Orosh, do marr më një herë sapo nga mbledhja dhe do të vijen dritat urgjent. Dhe besoj që kjo nuk do të pengojë integrimin e Shqipërisë në Evropë. Faleminderit. Zotria, pra u dha një përgjigje nga drejtori i arsimit, drejtori rajonal i arsimit, zoti Bardhok Pulaj. Po. Ju përshëndes gjithëve. Jam Andon Jaku, operator turistik në qytetin e Shëngjinit, në zonën e Kunës. Tash nuk po zgjasem me bë hyrje, në sezonin turistik, Korriku dhe Gushi sidomos, është shumë problematik për sa përket çarkullimit rrugor. Drejtoria e Policisë së Qarkut Lezhë, a ka marrë masa shtesë ose a mendon që si vjet orët në çarkullim të zvoglohen? Dhe pyetja e dytë, nga qyteti i Shëngjinit, deri tek pjesa e Kunës në fund, nuk ka ndriçim natën. A e vërtetëson kjo punën e policisë për rritjen e sigurisë së njerëzve dhe a ka masa shtesë për orë të vona, domethënë masi tërsohet? Këto janë dy pyetjet e mia, besoj që ne të gjithë jemi të kënaqur me gjitha fitivat e policisë së Qarkut Lezhë, por janë disa momente që të gjithë ne duhet punojmë që punët shkojnë më mirë edhe ne të jemi më të sigurt për çdo veprim. Faleminderit. Po, faleminderit. Unë mendoj, po. Po. Përshëndetje. Unë që unë Pashkfrogu, vi nga njësia administrative Shënkoll, zoti minister, Romana Vlahutin, mirë se erdhët. Tani, unë sparit ishte të përshëndes punën e punojësit të policisë, në paktën në zonën time atje, ku i njoh shumë nga këta djerz përkushtuar, dhe ju uroj shumë punë të marë, zotit Ndumela, Mark Morku dhe Petrit Doda, të cilët operojnë në zonën e njësisë administrative Shënkoll. Sepse, e tham këta, janë të vetmit njerëz që neve na kanë mbështet dhe kemi pas bashkëpunimin bashkë me ta. Unë jam një kryetar fshati, siç e tha i zotëria atje, por nuk e citoj krejt mirë këta. Ne nuk kemi kontakte me administratën e bashkisë, me njësinë vendore, me punojësit administratës të njësisë vendore, sepse ata dinë atë nëse është kush nga këto institucione atje, këtu brenda, le ta thotë. Arsyen sepse ne nuk kemi një urë bashkëpunimi për problemet e zbatimit ligjit, kushdo qofshi nuk kemi bindje në këtë detyrë që na është ngarku, sepse na ka ngarku populli, na ka votu populli dhe ne kemi të gjithë njerëzit e saj. Atje. Për këta, unë desha ta di një përgjigje, ju falenderoj juve dhe ju uroj punë të marë dhe uniforma me blu punë të marë. Atëherë, mund të filloj me përgjigjet. Po? Po, është në rregull. Përshëndetje. Unë që me Lvizdeda, jam zënë i shkollës Kolin Gjoka. Doja të bëj një pyetje. Çfarë plani keni menduar për parandalimin e
shitjeve së drogave në rreth shkollave. Faleminderit. Po. Atëherë kemi një grup pyetjesh. Nga paneli janë mbajtur, kemi fillimisht, po, zoti Mara. Po, filloj. Në lidhje me çështjen, problemin e komunitetit rom dhe egjiptian. Vazhdo. Po. Duke ju përgjigjur përfaqësuesit të komunitetit të rom në lidhje me kërkesën që bëri për motocikletat. Motocikletat që janë pa targa apo drejtuesit e tyre që janë pa leje drejtimi shpesh herë, jo vetëm qytetin e Lezhës, po edhe në qytetet e tjera të qarkut Lezhë, kanë qenë burim aksidenti, kanë qenë një burim i shtuar aksidenti dhe kanë qenë rrezik, jo vetëm për jetën e atyre që i drejtojnë, por edhe për jetën e personave të tjerë. Dhe për këtë arsye, policia rrugore, duke dashur të mbrojë në 24 orë jetën e çdo drejtuesi mjeti apo jetën e çdo personi qytetari apo këmsori, merr masa në zbatim të ligjit për ata persona që drejtojnë një mjet pa patent apo një mjet pa dokumentat e duhura. Po. Faleminderit. Po. Ishte një pyetje nga kryeplaku i fshatit e Rubik për koordinimin e punës midis policisë dhe kryepleqjve apo me komunitetin në zonë. Mendoj që ashtu sikur edhe ju e nënvizuat, bashkëpunimi midis inspektorëve të policisë zonave dhe kryepleqjve është i përditshëm. Kjo është edhe në funksion të asaj që unë përmenda edhe në fjalën time. Pra, ne kemi bërë ndarjen e zonave policore, kemi hapur zyrat e policimit në komunitet në çdo njësi administrative, pra për të lejuar qytetarët apo të gjithë komunitetin të mos mundohet të shkojë vetëm nëpër komisariatet e policisë, të cilat mund të jenë shumë larg nga qendrat e banimit tyre, dhe për këtë arsye ne kemi bërë një zyrë e cila do jetë e hapur në kohë të ndryshme me inspektorin e policisë së rendit, duke ju pritur për të gjitha problemet. Kjo jo vetëm për të qenë një zyrë policore apo një inspektor rendi në atë njësi administrative, por edhe për t'ju përgjigjur qytetarëve të cilët shkojnë për një problem tjetër në zyrën administrative, aty kanë mundësi të takojnë edhe inspektorin e rendit. Ishte një pyetje për lëvizjen e inspektorëve të policisë në zona, ishte nga Shëngjini. Ne këtu në qarkun e Lezhës absolutisht që kemi bërë lëvizjen e punëzit policisë, sidomos të atyre punëzit policie të cilët janë të përkushtuar, kanë një bashkëpunim tepër cilësor, tepër të suksesshëm me komunitetin. Kjo është e drejtë dhe ne për këtë arsye kemi gjykuar dhe në ato raste kur punësi policisë ka qenë shumë i suksesshëm për ta transferuar në një zonë tjetër më problematike se sa ajo që ai punon, ne jemi kthyer mbrapsht dhe kemi lënë atë inspektor policie në atë zonë për shkak edhe të marrëdhënieve që ai ka shumë të mira me komunitetin. Ishte një pyetje për masat e marra gjatë sezonit turistik, problem qarkullimi rrugor. Sigurisht nga policia e shtetit, por edhe nga policia e qarkut Lezhë janë marrë masat e duhura dhe të nevojshme duke shtuar ku kemi parashikuar dhe shtim të personelit, shtim të punëzit të policisë, pasi edhe ju vetë jemi banor, unë banoj këtu, ju banoni këtu, e shikoni që gjatë sezonit turistik rruga e qytetit Shëngjinit mbi ngarkohet. Është një rrugë që të gjithë e dim që nuk e përballon një fluks të tejshtuar të makinave. Për këtë arsye, ne gjatë sezonit turistik kemi gjetur rrugë alternative për të bërë daljen apo qarkullimin e mjeteve. Do besoj që gjatë këtij sezoni turistik, me masat e marra, me masat që kemi parashikuar, mendoj që do jetë çdo gjë në vendin e vet dhe do kaloj shumë mirë. Për ndriçimin, besoj dhe shpresoj që ndriçimi do
do vendoset, por kjo nuk është në dorën tonë, por për masat që ne kemi marrë masa, sikur unë shpjegova dhe më sipër, me ndarjen e zonave policore, në një zonë policie nuk do jetë më vetëm inspektori i rendit, por do jetë agenti i krimeve, inspektori i krimeve, do jetë patrulla e rendit, do jetë një patrullë e qarkullimit rrugor, dhe kështu nuk do kemi më vetëm një apo dy punës policie, por do kemi shërbime të shtuara gjatë 24 orëve në zonë. Dhe kjo do të bëjë mundur që siguria e banorëve në ato zonë, si në ato zona që ka drita, po edhe në ato zona që nuk janë të ndriçuara me drita, siguria do jetë e njëjtë. Këtë ju garantoj. Ishte edhe një pyetje shitja droga rreth shkollave, janë marrë nga ana e policisë Lezhë, janë marrë një sër masash, duke shtuar shërbime të policisë, të agjentëve, të patrullave, të inspektorëve të rendit rreth shkollave. Kemi shtuar hetimet proaktive në drejtim të këtyre grupeve apo këtyre personave që merren me shitjen e bimëve narkotike rreth shkollave, dhe besoj që nuk do të jetë më problem. Ashtu sikur kemi bërë disa goditje kohët e fundit, domethënë të disa grupeve të cilët kanë shitur bimë narkotike rreth shkollave, kjo punë do të vazhdojë me intensitetin më të madh. Po, faleminderit zoti Mara. Po, zoti Velio. Një mikrofon. Po. Përshëndetje gjithëve, unë jam Alfred Marku, si më njohin gjithë shef Alfredi, këtë punë bëj. E mirë se erdhët në Lezhë zonja ambasadore, zonja urtim ministër. Unë kisha vetëm një pyetje. E kam vënë re disa herë, kaloj në urtim me fëmijët e mi, kur ka një patrullë të policie, krijojnë një frikë. Edhe ka pas raste sezonit kaluar, sepse ato bashkën atë rutinë e tyre se është shumë e drejtë, se nuk kam asgjë kundër, por numri i madh i policisë, e tabelet të rrugës, për mua krijojnë një panik jashtëzakonisht shumë të madh, edhe sidomos në sezonin turistik. E sidomos kur kemi fëmijë me vete, me të vërtet pyesin bab çanolli, kur ka pas një problem, edhe unë do isha në shoqë të gjinin në një mënyrë tjetër për të stimuluar e kontrollin, edhe për të pas asaj, do ju lusha si të bëhet. Faleminderit. Të nderuar qytetarë të Lezhës, shkëlqësi ambasadore, nderuar zoti ministër. Së pari dua të falenderoj të gjithë juve që jeni të pranishëm këtu në këtë sallë, për faktin sepse jeni përgjigjur thirrjes dhe iniciativës tonë si Policisë Shteti për të bërë pjesë e Forumit Qytetar për Sigurinë, duke kuptuar që siguria është baza apo është elementi kryesor ku jemi të interesuar ne si punonjës, por edhe ju si qytetar, sepse e prekim çdo ditë. Fjalët e mira të cilat u përmendën këtu për Policinë e Shtetit na rrisin akoma më shumë përgjegjësinë dhe njëkohësisht dhe na motivojnë që ne të përgjigjemi çdo ditë dhe të jemi të gatshëm për të siguruar rendin dhe qetësinë. E dim dhe jemi koshient edhe vetë që policia sot, pavarësisht performancës që ne po bëjmë çdo ditë, apo rezultatet, ne kemi defekte, kemi mangësi cilat ndoshta edhe në pyetjet e juaja u bën prezente edhe këtu tek ne. Dhe unë doja të jepja përgjigje disa nga pyetjeve në lidhje me atë çfarë ne po planifikojmë në punën tonë të përditshme për të përmirësuar dhe për ta sjellë nivelin e policisë shqiptare si policitë e tjera motra ku ne duam të aderojmë. Po nis edhe unë dhe nuk dua të përsërit drejtori vendor të policisë në lidhje me problematikën e shfaqur nga qytetari i cili ishte përfaqësues i komunitetit rom. Do i lutesha shumë që në arsyeën apo shkakun e gjendjes sociale ne për një arsye apo për disa arsye të shkelim disa norma të cilat kanë të bëjnë me rritjen e sigurisë rrugore. Aktualisht segmenti rrugor i cili kalon nga Miloti dhe që kalon mes përmes qarkut
juaj apo rruga e Kombit janë magjistrale të cilat nuk kanë një ngarkesë të vogël, po kanë një ngarkesë të konsiderueshme të lëvizjes së mjeteve. Dhe duhet jemi koshient që këto motomjete apo tricikla janë mjete të krijuara në mënyrë artizanale, janë mjete që në çdo moment bëjmë burim rreziku dhe shkaktojnë aksidente. Nëse ne i konsiderojmë dhe marrim në analizë statistikat vjetore, jeni të sigurt që përdorimi i këtyre mjeteve në këto segmente rrugore janë një nga shkaqet kryesore të cilat kanë sjellë të lënduar apo humbje jetësh. Kështu që pavarësisht pjesës sociale, unë do ju lutesha shumë që edhe ju të na mirëkuptoni dhe të bëheni pjesë e zgjidhjes së këtij problemi duke respektuar këtë normë të sjelljes, jo sepse kërkon thjesht një punonjës i policisë rrugore, po duhet jemi të ndërgjegjshëm që kjo ndikon në rritjen e sigurisë rrugore për të gjithë qytetarët. Në lidhje me pjesën e trajtuar nga operatori turistik zoti Antoni Jaku, për sa i përket masave që kemi marrë për sezonin turistik, absolutisht që besoj edhe këtu në Lezhë mbas një javë apo 2 javësh do të çelet sezoni turistik. Fatmirësisht Lezhë aktualisht është një destinacion turistik për gjithë Shqipërinë, jo vetëm Shqipërinë, por edhe për shtetas të tjerë të cilët e frekuentojnë Lezhën, dhe kjo është fal meritës së shërbimit që ofron komuniteti dhe ju si operator të Lezhës, por njëkohësisht besoj edhe merit e policisë së shtetit për parametrat e sigurisë, të cilat ka arritur qoftë gjatë viteve të kaluara, por dhe me atë çfarë ne kemi planifikuar për këtë vit. Dhe ju siguroj që nga drejtoria e përgjithshme në bashkëpunim edhe me drejtorinë e Lezhës është përgatitur një plan i detajuar për sa i përket mbulimit dhe kontrollit të territorit për të parandaluar së pari çdo lloj ngjarje, por njëkohësisht për të përgjigjur edhe gjithë situatave të cilat ne mund të na krijohen, gjithmonë duke patur parsore sigurimin e një sezoni turistik ndryshe. Kjo e fokusuar jo vetëm në sigurinë rrugore, jo vetëm në parametrat e sigurisë në tërësi, por njëkohësisht duke u fokusuar edhe në masat parandaluese për disiplinimin e lëvizjes së mjeteve lundruese, si të mjeteve të motorëve të ujit apo të mjeteve të tjera detare të cilët shërbejnë për transport, duke krijuar një udhëzues i cili ju ka kaluar edhe qeverisjes vendore për sa i përket mënyrës se si duhet të procedojë për të disiplinuar korridoret e hyrje-daljeve të mjeteve lundruese në zona turistike, përgjegjësive që duhet të ketë edhe qeverisja vendore për të përmbushur këto detyrime, njëkohësisht edhe sanksionet që duhet të marrë Policia e Shtetit. Pra kemi disa muaj të cilët kemi punuar në lidhje punë parapërgatitore për të patur një sezon turistik ndryshe. Për sa i përket pjesës tjetër me komandimin apo me lëvizjet e shpeshta të punonjësve të policisë, është një emet që ne po konstatojmë dhe vetë, jo për të bërë autokritik këtu para jush, por sinqerisht edhe në forumet e tjera e kemi konstatuar këtë si problematik, dhe ndoshta duhet jetë një nga detyrat e mia si drejtori i përgjithshëm, që të ngërë grupe pune dhe të ristrukturojmë udhëzimet dhe aktet të cilat t'i normojnë më mirë këtë pjesë dhe të parandalojmë lëvizjet e shpeshta të punonjësve të policisë. Kur punonjësi i policisë ka rezultate, ka performancë të mirë dhe ne mos të bëhemi pjesë e lëvizjes jo të motivuar. Në lidhje me prezencën e shtuar të shërbimeve të policisë së shtetit që ngriti shef Alfredi, nëse më lejon dhe mua që të drejtohem kështu, për sa i përket prezencës madhe në rrugë, në momentet caktuara kur ne si qytetar nuk respektojmë normat e sjelljes dhe detyrimet që kemi për sa i përket kodit rrugor, nuk respektojmë sinjalistikë rrugore, ne si policisë shteti jemi të detyruar të kemi një prezencë më të shtuar të punonjësve të policisë, sepse duhet dhe kërkojmë që të zbatojmë më së miri këto detyrime. Dhe nisur nga ky konstatimi juaj, unë do përfitoja nga prezenca shumë e madhe e qytetarëve këtu, që të ndikojmë sadopak çdo njëri nga ne për të bërë pjesë e respektimit të rregullave, pjesë e respektimit të ligjit, sepse duke respektuar rregullat e ligjet, do të vijë paralelisht edhe lëvizja dhe largimi i prezencës së punonjësve të policisë nga rruga, sepse s'do të jetë e nevojshme. Kështu që edhe një herë ju falenderoj për prezencën këtu
dhe ju premtoj në emër të drejtorit përgjithshëm dhe të Policisë Shtetit që Policia e Shtetit do të jetë gjithmonë në mbështetjen tuaj për të siguruar parametrat e rendit të sigurisë. Faleminderit. Now it's my turn. To the gentleman who advised me not to learn Albanian, I will not take your advice. But you don't have to worry. I know how to turn off the television, so I will learn Albanian for the sake of communication with people, but not to listen to things that are useless sometimes. Për zotrin që më ftoi që të mos mësoja shqip, po ju them që nuk e bëj dot, do të mësoj shqip dhe kjo jo për të dëgjuar ato gjëra që nuk kanë vlerë, por për të komunikuar me qytetarët. Let me start with something that is very important because it directly is related to your life, to your health, to the life of your family, of your friends. It's road safety. You know that numbers for Albania were not good. A few years ago, Albania had 50% more accidents than European average, which means 50% more fatalities, people who are severely injured, etc. And there is still a lot of work to be done. It is not only the issue of reckless driving, it is also the issue of road maintenance. There are many things, there are improvisations on the roads which are not really in any way helpful for safe driving. And therefore my answer to the gentleman who is representing or who spoke on behalf of Roman and Egyptian community, rules are the same for everyone and rights are the same for everyone. And I cruised the country quite a lot. It is very difficult for drivers to be on the same road with bicycles that have no lights, with motorcycles that have you can't recognize, you can kill someone. And I think this is extremely important to help people reach the standard, not to forgive them not having the standard. So I think our ambition should not go to impunity, but should go to helping them really have a proper vehicle. When it comes to waste collection and waste in general, I fully agree that in a certain way it is a criminal behavior because it is a question of public health and it directly damages your economy. To remedy the situation in Albania will cost enormous amount of money. Not to throw garbage where it doesn't belong costs nothing. I visited the beaches. There were 2 long weekends at the beginning of April, and it was not a pleasant picture. So I think when it comes to the treatment of waste as a security issue as well, because you can't walk on the beach given what is there and all kind of waste from chemical to plastic, it is, I think, an emergency and it is a safety issue. That is for sure. We have one more thing for the schools and the safety and the lights. I personally have seen schools that have no toilets in school. And I have seen schools that are in very dire conditions, so it's completely unacceptable. And I would advise mayors and those who are in charge, it's not necessary for them to have extremely expensive cars, but it's super necessary for children to have whatever they need to go and have decent education. Sorry. It's okay. Do you have more to say? No. Kur bëhet fjalë, pra do ta nis që nga pjesa e parë, kur flasim për pjesën e sigurisë rrugore.
Do doja t'ju thoja që është shumë e rëndësishme ky lloj standardi, sepse ky është një standard që lidhet drejt për së drejt me jetën e njeriut, me shëndetin e njeriut, familjeve, të miqve tuaj. Duhet të dini se shifrat për Shqipërinë nuk kanë qenë të mira, madje ka pasur shifra më parë që thoshin se kishte 50% më shumë aksidente krahasuar me mesataren evropiane, që është në fakt vërtet shumë e rëndë. Është shumë e rëndësishme që të bëhet punë dhe ne po bëjmë punë dhe kjo në fakt nuk ka të bëjë vetëm thjesht me keqdrejtimin e automjetit, por ka të bëjë edhe me mirëmbajtjen e rrugëve dhe me ndoshta improvizimet në rrugë momente të caktuara. Do doja t'i drejtohesha zotërisë nga komuniteti rom dhe egjiptian i cili foli për pjesën e motorcikletave. Në fakt, është shumë e rëndësishme të dihet që rregullat dhe të drejtat janë të barabarta për të gjithë. Ajo çfarë ne duhet të bëjmë është të kërkojmë njerëzve që të arrijnë të zbatojnë standardet e jo të shohim për nga pandëshkueshmëria. Dhe kjo është mjaft e rëndësishme. Në fakt, unë udhtoj shumë shpesh në vend dhe më besoni që është vërtet shumë e vështirë ndonjëherë dhe ka të tilla bicikleta apo motocikleta, të cilat mund të jenë pa drita, të cilat mund të jenë pa sinjalistik dhe realisht mund të vrasin njerëz. Pra, mund të krijojnë mjaft probleme. Kështu që është shumë e rëndësishme në mënyrë që të respektohen standardet. Kur bëhet fjala për mbledhjen e mbetjeve, hedhjen e mbetjeve që u përmend nga një zotëri aty, jam tërësisht dakord që në një farë mënyrë kjo është një sjellje kriminale. Sepse kjo ndikon drejt për drejt shëndetin publik, kjo ndikon drejt për drejt ekonominë e vendit. E natyrisht për të ndrejshur një gjë të tillë ka një kosto të jashtëzakonshme, duhen shumë para, ndërkohë që nuk kushton asgjë që plerat të hidhen në vendin e duhur. Kështu që nga ana tjetër mund t'ju them për shembull që edhe nëpër plazhe, unë kam qenë në 2 fundjava të gjata gjatë muajit prill nëpër plazhe dhe është realisht çështje sigurie të ecësh në këto plazhe sepse ke mbetje nga më të ndryshmet, nga ato kimike, nga ato plastike dhe është shumë e nevojshme pra që të trajtohet dhe është shumë e nevojshme që të bëhet diçka për të siguruar këtë lloj situate, pra për të pasur një lloj sigurie në këtë lloj situate sa i përket mbetjeve. Për pjesën e shkollave që u përmend aty, kam parë shkolla të cilat janë pa tualete. Domethënë shkolla të cilat janë në kushte të cilat janë të patolerueshme, të papranueshme që fëmijët të studiojnë atje. Ndaj unë do t'ju kërkoja kryetarëve të bashkive apo personave të cilët janë përgjegjës për këto që jo të bëjnë shpenzime të jashtëzakonshme, por duhen bërë shpenzime për të siguruar kushtet në mënyrë që fëmijët të marrin një edukim dinjitoz. And finally, European Union has helped police for one single emergency number, with the ambition that you have to memorize only one, and when you call that one, they help you and direct you to whichever service you need. Bashkimi Evropian nga ana tjetër e ka ndihmuar policinë për të pasur një numër të vetëm emergjence dhe ideja e kësaj ka qenë që të mbani mend vetëm një numër dhe në momentin që merrni këtë numër në telefon, ata t'ju drejtojnë pastaj tek shërbimet që ju kërkoni. I want to tell you, I like to see police. I like to see police patrols on the road. I like to see police around because they make me feel safer. And I know that they are taking care of what's going on. And I remember when my daughter went to school, she was 6, one of the first classes they had was with uniformed police who explained to them how to cross the street, how to look at the lights, etc. So there are ways from very early age how we can teach our children that police are friends and that police is here to help and that police is here whenever you are in trouble, you can go and ask them to assist. Ndërkohë që kur bëhet fjala për policinë, mua më pëlqen ta shoh policinë. Më pëlqen prania e policisë në rrugë sepse më bën të ndihem e sigurt. Nga ana tjetër, edhe kur bëhet fjala për fëmijët, vajza ime, që kur ka shkuar në moshën 6 vjeçare në shkollë, ka pasur takimin e parë me uniforme, pra me personat në uniformë, të cilët i mësonin se si të shihnin dritat e semaforit, se si të kalonin rrugën. Dhe është një gjë shumë e mirë që në moshë të hershme t'i mësojmë fëmijët, pra të mësohen me këtë pjesë, me policinë, dhe me faktin që mund të drejtohen atyre sa herë të ka nevojë për ndihmë. And just one short comment at the end. I have not heard a single question or comment about domestic violence, about violence against children and women,
I hope it's because such violence is not so prominent, but I also hope that there is no shame or fear in reporting any accidents that happen when it comes to the violence against children and women. Ndërkohë që nga gjitha pyetjet dhe komentet nuk dëgjova asnjë pyetje dhe koment që lidhej me dhunën kundër grave dhe fëmijëve. Shpresoj fort që kjo të ketë ndodhur sepse nuk është një fenomen shqetësues apo i dukshëm. Shpresoj fort që kjo të mos jetë rezultat I ndonjë frike apo turpi për të raportuar të tilla aksidente dhune. And here I would like to thank you all for being here for this discussion on my behalf. And I want to thank police for being present. It's clear that there is trust. I would be grateful for the last thing that I said, when there is an incident of domestic violence, that you take less than a minute to appear at the scene. Thank you. Didn't get you at the end? Okay. Pra, ideja është do doja pastaj së fundi që t'ju falenderoja që jeni këtu në emër tim, gjithashtu edhe të falenderoja edhe pranin e policisë në këtë takim e duket që ka një besim, e shpresoj që ky besim të jetë I vlefshëm edhe për atë pikë të fundit që më përmenda, që do të thotë dhuna kundër fëmijëve dhe grave. Po. Më informojnë që ka një pyetje të fundit para se t'japim fjalën ministrit të brendshëm. Me çfarë shoh nga fleta, pyetja është shumë e gjatë. Jo, pyetje, po unë më shumë kam përshëndetje për Policinë e Shtetit. Si gjithmonë ne artistat I bëjmë gjanat me vargje. Sot përpara jush ndjehem shumë krenar përballë kësaj uniforme të shtetit shqiptar. Ju djem dhe ju vasha në ballë të vështërësisë. Jeni krenaria e gjithë Shqipërisë, e di se ju shajnë dhe ju ofendojnë, por momentet të vështira të parët ju kërkojnë, se jeni emblema brenda këtij planeti, jeni themeli I fortë I një shteti. Të parët sakrificat të fundit në pretendime, aty jeni ju, natën deri në agime, jeni përballë krimit ju në çdo moment, të parët jepni nimen në çdo aksident. Ndoshta qytetarët ndonjëherë s'u kuptojnë, po t'jenë më shumë prindër e të bashkëpunojnë, sepse kështu punon bota e qytetëruar. Qytetar është polici dhe duhet ndihmuar. Ne jemi me ju të gjithë dëshmitar. Në përballje me krimin dikush dhe është vrar. Ngushëllimi para do të jem nanash të këtij dheu, që asnjëri prej tyre jetën se kurseu. Mos mendoni se bota ka diçka më shumë. Të mirat I kanë arritur vetëm me punë. Ndrohen ministra, ndrohen dhe zyrtar. Në alfabet polici ka germen e parë. Së bashku ne jemi të kësaj republike. Respektin ta ndërtojmë jo mbi bazë afrike. Të dhurojmë mirësi, si ju dhe ne, se na bekoj Zoti në të bukrin atë dhe. Na edhe unë sot në vargjet e mia, them me plot gojë, jetë të gjatë policia. Të majtët të djathtë, në krah të atë dheut, në Lezhë mlodh dhe kuvendi I madh I Skënderbeut. Faleminderit. Faleminderit zonja Vlahutin. Me pëlqej shprehja juaj që thatë për Evropën. Ne nuk kemi nevojë me të vërtetë shkojmë në Evropë se me evropian jemi të rrethuar. Ndaj unë them kaq. Edhe Zoti ish bujar kur dau tokën për shqiptar e mja u la detin e gjan pa orar la dill e han. Mos ta lëshojmë Shqipërinë tonë nan. Faleminderit. Faleminderit. Në fakt po ta kishim ditur, do ta kishim lënë për në fund si një përshëndetje për forumin nga Lezhë. Zoti ministër, një pyetje të fundit është nga shoqëria civile dhe do doja, është e fundit të shkurt, besoj e respekton. Po. Atëherë, unë jam Madalena dhe punoj me shoqërinë civile, punoj me Caritasin dhe në fakt po mashkas këndërhyra që bëri zonja Vlahutin për sa I përket pyetjes mbi dhunën që bëhet kundrejt fëmijëve dhe kundrejt grave. Në fakt unë nuk ngrita pyetjen sepse unë po punoj për një projekt të tillë, pikërisht mbi dhunën në familje, dhe jam në bashkëpunim me institucionet, por për sa I përket policisë, ajo që unë kam konsaktuar është se policia është institucioni më I ngarkuar në trajtimin e kësaj çështje, sepse është vendi I parë ku njerëzit drejtohen,
Por ajo që dua të them dhe të ngrej është fenomeni ekziston dhe nuk është frikë që ta paraqesim. Biles ajo çfarë ne konstatojmë dhe ajo çfarë vëmrej se ajo që paraqitet dhe që arrin tek policia është vetëm maja e icebergut e asaj që është situata e vërtetë, sidomos në zonat rurale. Dhe është një fenomen që nuk mendoj se duhet t'ia ngarkojmë policisë dhe prandaj dhe nuk e pash të nevojshme që t'i bëj një pyetje policisë, sepse ajo çfarë ne kemi konstatuar ndaj pyetjes tonë, ndaj gjatë punës tonë, është se policia duhet të mbështetet nga institucionet tjera, sepse nuk mund ta menaxhojë vetëm këtë situatë, sepse në momentin që jepet urdhër në gjykat, personi nuk mund të ndiqet vetëm nga polici i rajonit, pastaj për të parë sepse nuk mbyllet çështja me një urdhër mbrojtjeje shumë herë. Dhe shumë herë e dim që këta persona kthehen dhe jetojnë përsëri me dhënuesi në familje për shkak se mungojnë struktura të posaçme për t'i çuar personat që kanë nevojë. Dhe në gjitha takimet që kemi bërë me institucionet, vështirësitë më të mëdha që kanë institucionet është se nuk dinë ku t'i drejtojnë viktimat që duhet të largohen nga familja e dhunuesit, pikërisht për mungesë të këtyre qendrave. Por ajo që unë dua të them, në radhë parë duhet ju falenderoj sepse ky projekt për cilin punoj financohet pikërisht nga Bashkimi Evropian nëpërmjet Antark. Dhe pyetja që unë kisha për drejtorin e policisë është pikërisht ai e përmendi në punën e tij se duhet të jenë shumë faktorë dhe shumë aktorë që duhet të bashkëpunojnë me policinë. Konkretisht me shoqërinë civile, cila është ndoshta mënyra ose ajo që ju keni menduar të bëni, si do ta kërkoni ose si mendoni ta menaxhoni këtë bashkëpunim me shoqërinë civile. Faleminderit. Përshëndetje, zoti ministër, pjesëmarrës gjithë çaj ju përshëndetje. Unë jam Gëzim Baremgashi, lind dhe rrit në Lezhë. Unë jam me 6 venime gjykatet, 3 penale, 3 civile, por nuk po zbatohen. Dhe pse nuk zbatohen? Në një kohë që plus që po dhunom unë, po dhunon edhe ligj të shtetit, edhe shtetësohet nga 2 personat që kanë ndërtuar në pronën time. Edhe në këtë moment po bën biznes në pronën time. Tek tregu. Nuk e di, kam bërë disa mesazhe ty si ministër, edhe tek MEMS, drejtori kabinetit, po edhe ju kam bërë mesazhe. Zotja edhe tek MEMA, zoti Til Lushaku, po, jorna nuk e para mirë. Faleminderit për të gjithë qeni. Vetëm më tepër për më vonë ndjeni. Që jam me 6 venime gjykate, 3 penale. Përgjigje pyetjes të shoqërisë civile për çështjet e dhunës. Bashkëpunimi me shoqërinë civile, sikur ne veprojmë çdo ditë në punën tonë, pra inspektorët e policimit në komunitet, së bashku me punëtorët e shërbimit social, së bashku me një psikolog, së bashku me një përfaqësues të shoqërisë civile, të shkojnë në çdo rast ku kemi dhunë në familje, për ta trajtuar, sepse nuk është ashtu sikur e përmendët edhe ju, nuk është si thua vetëm në dorën apo në zgjidhjen e inspektorit të policisë për të shkuar dhe për të ndërhyrë për një konflikt familjar apo një konflikt tjetër, por janë të gjithë faktorët. Pra, nëse shoqëria civile, shërbimi social, psikologu, shërbimi i bashkisë bëhen të gjithë bashk, mendoj dhe jam shumë i sigurt që konfliktet të tilla, qoftë edhe brenda familjes, pra konfliktet ngushta midis burrit dhe gruas apo gruas me burrin, mendoj që do gjejnë një zgjidhje. Pra, është ky grup pune, inspektori i policisë, një punësi i shërbimit social, nga shoqëria civile, të gjithë bashk për të punuar për një rezultat të kënaqshëm. Po, faleminderit. Ideatorët. Ne kemi marrë kontakt me qytetarin atje, kemi kryer të gjitha procedurat ligjore që ngarkojnë me detyra policinë e shtetit, është i sqaruar, unë e kam pritur personalisht disa herë në zyrë, ku e kam sqaruar, ku më ka siguruar për punën e policisë që nuk kam asnjë lloj problemi, pra me detyrat që duhet të zbatojë policia, por kërkon ndërhyrje në institucionet e tjera të cilat policia i ka bërë me dije nëpërmjet shkresave zyrtare. Ideatori i kësaj nisme, ministri Xhafaj.
pari, sa më shumë që shkojmë në për qarqe të ndryshme të vendit për të organizuar të forum, aq më shumë bindemi që jemi duke bërë gjën e duhur. Dhe unë dua t'ju falenderoj shumë përzemërsisht, jo vetëm për pjesëmarrjen, por edhe për sugjerimet dhe në mënyrë të veçantë për pyetjet që adresuat, sepse ato ishin shumë domethënëse dhe besoj që siç edhe pat vet janë një reflektim për drejtorinë vendore të policisë, për drejtorinë e përgjithshme dhe për ministrinë e brendshme. Ky është një proces pikë së pari llogaridhënës. Ne jemi këtu në këto takime, që janë takimet e para të këtij procesi, në radhë parë për të dhënë llogari para qytetarëve, për të dhënë llogari se si jemi duke bërë punën, se si është duke punuar drejtoria vendore e policisë, se çfarë prioritete dhe çfarë është duke bërë drejtoria e përgjithshme e policisë, se si është angazhuar Ministria e Brendshme, ministri dhe ekipi i tij në mbështetje të këtyre prioriteteve. Sepse është detyrimi ynë për ta bërë këtë gjë. Është detyrimi ynë sepse ju paguani taksa. Ju paguani për policinë e shtetit, për qeverinë tuaj, për Ministrinë e Brendshme. Dhe keni gjithë të drejtën e botës, keni të drejtën kushtetuese, të drejtën ligjore, që të informoheni për shërbimin që duhet të merrni në përgjigje të detyrimit që ne kemi. Dhe ky është një proces llogaridhënie që ka filluar me ne dhe do të vazhdoj me të gjitha degët e tjera të qeverisjes. Kolegu im Ndreu, i cili është e njohur shumë i mirë i çështjeve të rendit dhe të sigurisë, për shkak të karrierës së gjatë në polici, por duke qenë tash deputet, jam shumë i bindur që në ditët në vijim do t'ju informoj për disa tryeza, bashkëbisedime, takime llogaridhënëse që qeveria dhe përfaqësuesit në nivelet ndryshme do të zhvillojnë për çështje të caktuara në gjithë territorin e vendit. Çështjet e rendit dhe të sigurisë janë përgjegjësi e policisë, por duhet të jenë edhe kontributi të gjithë. Në disa nga pyetjet, siç e konstatuat dhe ju vetë, policia është aktor kryesor, por nuk është aktor i vetë. Policia nuk mund t'i përballojë vetëm me shumë problematika që ka në komunitet, pa pjesëmarrjen dhe kontributin e të gjithë aktorëve të tjerë, qeverisjen vendore, organizatat e shoqërisë civile, komunitetet fetare, përfaqësuesit e tjerë vendor edhe kryetarët e fshatrave, siç një pjesë e tyre ngritën jo pak probleme këtu, dhe një sër aktorësh të tjerë të rëndësishëm. Pra dhe qëllimi tjetër i këtyre forumeve është pikërisht që të tërheqim vëmendje në këtë fakt, që ne kemi përgjegjësitë tona, angazhimet tona, kemi detyrat tona në këtë proces, por të nuk mund ta bëjmë të vetëm pa pjesëmarrjen e të gjithëve. Dhe në radhë të parë, pa pjesëmarrjen e qytetarëve. Duhet të ketë një gjë shumë e qartë. Ne nuk mund të vëmë policë në çdo hyrje pallati. Nuk mund të vëmë policë në çdo rrugë fshati. Nuk mund të vëmë policë dhe nuk duhet të vëmë policë në çdo shezlong. Se do ishte një marrëzi dhe nuk mund ta bëjmë këtë gjë. Por ama se si mund të jemi ne atje pranë në çdo pallat, në çdo rrugë, në çdo lagje, pikërisht vetëm nëse kemi një marrëdhënie të mirë ndërmjet policisë dhe qytetarëve. Nëse qytetarët e ndjejnë të nevojshme, gjithashtu e konsiderojnë detyrë qytetare, detyrë ndaj sigurisë së tyre, informimin në kohë të policisë. Ajo që ne jemi të prekupuar është fakti që shpesh herë ka një shkëputje në këtë kontekst, që do thotë që jo pak herë njerëzit mendojnë që kjo është çështje e policisë, duhet të jetë policia aty. Dhe shkëpusin detyrimin e tyre nga kjo marrëdhënie me policinë. Prandaj ne përmes këtyre forumeve dëshirojmë të tërheqim
të vëmendjen e të gjithëve, që çdo qytetari që për një përfshirje shumë aktive në çështjet e sigurisë dhe të rendit dhe të qetësisë në territoret ku banoni dhe jetoni. Dhe pa këtë marrëdhënie, ne kemi policia e ka të pamundur ta bëjë detyrën e saj. Nga ana tjetër, policia ka përgjegjësinë që të përgjigjet në kohë. Ka përgjegjësinë dhe detyrimin që të shërbejë në kohë dhe të shërbejë njësoj. Edhe atij që ka fuqi dhe pushtet, edhe qytetarit më të thjesht në territor. Policia ka detyrimin të shërbejë njësoj, edhe atij që e ka xhepin plot, edhe atij që është me pension. Dhe në këtë kuptim, unë bie shumë dakord me atë që tha drejtori vendor dhe drejtori përgjithshëm lidhur me punën e atij zotrisë që trajtoi çështjen e këtyre motorave. Po besoj që drejtori duhet i ketë shkuar në mendje edhe një gjë tjetër, që ashtu siç ndalon atë me të drejtë sipas ligjit, duhet ndaloj cilindo tjetër që shkon rrugëve me makina shtrenjta, xhiron dhe gomat dhe vën rrezik jetën e qytetarëve. Se nuk mund të ketë një polici për papaqin, për atë motorin që nuk dihet se ku i bien rrugës rrotët, dhe një polici tjetër për atë që lëviz me makina të shtrenjta dhe që i bën karshillëk shtetit. Nuk mund të ketë dy polici. Një polici ka. Ashtu si kundër, nuk mund të ketë një polic paradite në policinë e shtetit dhe në bazdite apo në darkë duke ngrënë dhe duke pirë me persona me precedent kriminal. Jo, kjo nuk është polici. Nuk është policia e shtetit. Dhe këtu duhet dalë tek ajo pyetja që më bëri nxënësi i shkollës mesme, te vettingu. Kjo është arsyeja pse ne vendosëm që të hyjë policia në një proces vettingu. Sepse duam që trupa e policisë të jetë një trup e pastër, e shëndetshme. E kam thënë që në krye të këtij procesi. Ne jemi me fat, dhe është një tregues shumë i mirë. Fakti që njerëzit, qytetarët në Republikën e Shqipërisë e konsiderojnë policinë ndër institucionet më të besueshme. Në të gjitha sondazhet, policia rezulton nga ndër institucionet më të besueshme. Dhe kjo është merit e atyre burrave dhe grave, djemve dhe vajzave që punojnë me përkushtim dhe deri në sakrifisë në radhët e policisë. Por ashtu si kundër shumica është e tillë, ka edhe një pjesë që nuk e meritojnë të jenë në radhët e policisë së shtetit. Dhe vettingu synon pikërisht këtë gjë, që ta pastroj policinë nga individ që janë të korruptuar dhe në mënyrë veçantë të inkriminuar. Sepse qenia në polici nuk është një punë e zakonshme. Qenia në polici është një shërbim dhe është një mision i rëndësishëm në një shoqëri. Sotria tha nuk di kujt i bie tha telefonit, ose unë mund ta kem një numër telefoni. Po sa përqind nga ju e kanë numrin e ministrit si ai që më ka bërë mua mesazh? Shumë pak. Sa përqinde juaja këtu dhe e gjithë qytetarëve të Lezhës kanë numrin e drejtorit përgjithshëm? Përfshihet deputetit apo shumë pak, se është normale. Po është e sigurt që 99% gjëja e parë që i shkon në mendje është numri i policisë. Dhe mbrapa atij numri ka një njeri që është punojës i policisë shtetit. Nëse ai është i përgjegjshëm, mund të shpëtojë një jetë, mund të shpëtojë një pasuri, mund të japi një shpresë. Në të kundërt, ai i bën njerëzit mos kenë besim te shteti. Prandaj është i rëndësishëm procesi i vettingut, sepse është i rëndësishëm roli, misioni dhe përgjegjësia e punojësit të policisë së shtetit. Polici është imazhi dhe figura e parë e shtetit. Dhe sa më i përgjegjshëm të jetë ai në funksionin dhe rolin e tij, aq më i përgjegjshëm është shteti në raport me qytetarët e tij. Kam qenë dhe mbetem i bindur çdo ditë që vettingu në policinë e shtetit
ishte dhe është i domosdoshëm për ta forcuar integritetin e policisë, për të rritur besueshmërinë brenda radhëve të policisë, por dhe mbi të gjitha besueshmërinë e qytetarëve te policia, cilët duan të shohin tek polici një njeri me figurë të pastër, një njeri me integritet, një njeri në shërbim të tyre. Duke thënë gjithë të, dua të distancohem prerë nga disa spekulime që janë lidhur me këtë proces. Ky nuk është një proces letrash. Ky nuk është një proces formularësh. Sepse X apo Y nuk arriti ta bëj dokumentin në kohë, apo nuk arriti ta plotësoj atë sipas formës më të mirë të mundshme që është kërkuar. E kam thënë dhe përsëris këtu, meqense janë zonja dhe zotrinj të Policisë Shtetit. Kjo është gjë më e parëndësishme. Le t'i dorëzojnë dhe në shumicë, unë jam shumë i kënaqur që shumica e tyre, pothuajse në pjesën dërmuese, deri më sot që flasim, i kanë dorëzuar ato dokumentat, formularët dhe dokumentat e nevojshëm që i duan. Dhe sepse ne nuk do të shohim cilat janë gabime teknike. Nuk do të shohim edhe nëse mungojnë një apo dy dokumenta, sepse janë gjëra që plotësohen në proces. Nuk është ky problemi që kemi ne. Nuk e kemi ne me atë policin që e vurin në kolonën 1 në vend ta vinë te kolona 3 dhe e vurin në kolonën 7 se duhet ta vinte firmën te kolona 9. Jo, nuk e kemi me ata ne. Ata le të dorëzojnë ashtu siç i kanë ato. Ne e kemi me ata që është çuditërisht policë, qarkullimi dhe njëkohësisht është pronar hoteli. Nuk mund të jetë të dyja. Se hotelin nuk e ka bërë nga motorri. Hotelin e ka bërë nga xhepat e qytetarëve që u ka vjelur në rrugë atje padrejtisht. Me ata e kemi ne. 1, 2, 3, 10 sa janë. E kemi me ata që shkojnë në mëngjes në zyrë, veshin uniformën e policit dhe mbasdite dalin dhe u japin garanci atyre për atë çfarë kanë bërë paradite dhe çfarë do duhet të kishin bërë. Me ata e kemi ne. Nuk e kemi me këta që mund të plotësojnë formularin gabim. Apo se u mungon një dokument në formular oficerit gardës apo policit të shtetit. Jo pse kemi fare me këta. Është spekulim e gjitha kjo. Ne kemi me këtë pakicë të vogël, me disa, me pak njerëz që kanë cënuar rënd imazhin dhe figurën e punonjësit të policisë, i cili është në këtë funksion për të shërbyer ligjit, për të shërbyer qytetarëve. Natyrisht, duke dëgjuar tu gjitha ato vlerësime për punonjësit e policisë, padyshim si ministri i brendshëm, si antar i kësaj qeverie, unë ndihem mirë. Dhe uroj të jetë kështu. Dhe dua t'ju them edhe një tjetër, që kjo është vetëm fillimi. Unë jam shumë i bindur që drejtori nuk do jetë siç është sot nesër. Se shumica juaj nuk e ditë kush ishte drejtori i policisë qarku. E njihnim unë, Pierini, kolegët e vet tu, kush është drejtori. Po ju sot e njohët kush është drejtori. I njih me zë dhe me figurë. Sot ai bëri një llogaridhënie të parë. Po nesër herën e dytë kur të vijë ai nuk do thotë më se si isha dje, po se çfarë bëra nga dje deri sot. Dhe ne këtë do ta shtrim edhe në poshtë. Që do thotë që shefi i komisariatit, oficeri i policisë së zonës do të ngjitet në karrierë, do të vlerësohet në karrierë mbasi të ketë marrë vlerësimin dhe besimin e komunitetit. Sepse prandaj është ai që ty shërbej banorëve, ty shërbej qytetarëve dhe nëse qytetarët e asaj zone nuk japin mbështetjen dhe vlerësimin, ai nuk ka pse të bëj karrierë më tej, se nuk e ka merituar. Këtë sistem po ndërtojmë ne, që të ketë mundësi, të jetë i lidhur oficeri i policisë me komunitetin përkatës. Dhe duke i respektuar gjithë vlerësimet pozitive që thatë ju, dëshiroj të them disa gjëra që është më mirë t'i themi. Duke ju bashkuar sigurisht çështjes që lidhet me atë çfarë trajtoi zonja ambasadore lidhur me azil kërkimin, migracion e palishëm, dua të them që ka dhe disa fenomene që nuk i bëjnë nder vetë kësaj zone, por nuk i bëjnë nder as vendit, as imazhit të tij. Ne kemi jo pak të rinj dhe të reja, kryesisht nga zona e Laçit,
të cilët janë përfshirë në disa veprimtari kriminale jashtë vendit, kryesisht me vjedhjen e banesave, të makinave e tjera. Dhe ky është një fenomen i shëmtuar. Jo vetëm sepse është një veprimtari e pastër kriminale, por edhe sepse cënon rënd imazhin e vendit, imazhin e shqiptarit. Sepse cënon rënd jetën, punën, imazhin e atyre qindra dhe djemve dhe vajzave, burra dhe grave që jetojnë në vendet ndryshme të Europës me punën dhe me djersën e tyre. Ne kemi nisur së bashku me Gjermaninë dhe disa vende të tjera disa operacione në këtë aspekt. Një operacion që ne quajmë anti-skifter. Kemi krijuar grupe policie, bashkë me policitë e vendeve të tjera. Do të hapim këto ditë edhe një faqe publike për sendet e vjedhura dhe sendet e grabitura. Do të jemi të qartë që ky është një fenomen që jo vetëm si thash është nga pikpamja që kriminale dhe i ndëshkueshëm, por edhe me efekt negativ për vendin. Natyrisht ne quaj shumë pozitive faktin që policia gjermane i është drejtuar drejtorit përgjithshëm policisë shtetit dhe kërkon konfirmimin tim si ministër për të miratuar disa punojnës policie që do të shkojnë të punojnë pranë policëve gjermane. Është çështje standardi kjo. Tregon që policia jon është dhe çështje, ka drejt Pierini, është çështje besimi tek aftësia dhe cilësitë e policisë së shtetit. Por unë duhet të them gjithë tyre djemve që kanë gjetur rrugën e gabuar. Dhe ndëshkimi do të jetë i dyanshëm. Do të jetë edhe për ata atje, edhe këtu. Sepse ne tashti kemi filluar të zbatojmë hapjen njëkohësisht të çështjeve penale. Jo vetëm atje ku ndodh ngjarja penale, por edhe në territorin e Shqipërisë. Jo më larg se sot, unë besoj pas dite ndoshta, kur ta finalizoj, policia e shtetit ka 2 operacione shumë të suksesshme me Spanjën dhe me Gjermaninë, që kanë të bëjnë me ngjarje me aktivitet të rënd kriminal, dhe ne kemi filluar njëkohësisht me partnerët tanë çështjet penale. Natyrisht to janë paksa çështje edhe të rënda, po janë disa çështje tjera që policia këtu vendore duhet të jetë akoma më e fokusuar. Duhet vazhdoj aktiviteti ose mësak thellohet hetimi penal për çështjen e pronave. Ajo që ka ndodhur në Bregdetin e Lezhës është një batërdi, një papërgjegjshmëri, është një akt kriminal. Dhe nuk e kemi këtu vetëm në Lezhë. Tashti do të dëgjoni shumë shpejt në Durrës, pastaj në Vlorë. Sepse është një shpërdorim i rënd, jo vetëm i përgjegjësisë dhe i besimit ndaj zyrtarit, shtetit, por mbi të gjitha ndaj pronës së përbashkët. Ashtu si kundër, Drejtoria Vendore e Policisë këtu duhet mendoj shumë më mirë për turizëm, për mjedisin. Kishte shumë të drejtë. Me punën tënde, me sakrificën tënde ti dhe shumë dhe disa prej si ju nga Lezhë keni krijuar një gjë fantastik që i bën nder këtij qyteti dhe që janë publicitet i jashtëzakonshëm. Por ne kemi përgjegjësinë për ai sa na takon, të vëmë dhe përpara përgjegjësisë dhe aktorët e tjerë, prandaj është dhe prefekti këtu për ta koordinuar gjithë të proces, në mënyrë që çështjet e mjedisit të jenë parësore edhe për policinë e shtetit. Ashtu si kundër bie shumë dakord me çështjet që kanë të bëjnë me sigurinë në zona turistike. Është e vërtet që ne kemi marrë masa shumë të forta, besoj unë, gjatë këtij viti për sezonin turistik. Drejtori këtu i përgjithshëm mori angazhime konkrete. Drejtori vendor mori angazhime konkrete. Do vinë shumë shpejt përsëri këta të japin llogari para jush. Dhe jeni ju që t'i thoni para sezonit turistik morët angazhim
çfarë bët për angazhimet që morët. Njëkohësisht unë dëshiroj të informoj që me drejtorin e përgjithshëm jemi duke parë mundësinë e një projekti shumë të rëndësishëm, siç është vendosja e kamerave në të gjithë akset rrugore të vendit, në mënyrë që ju të shikoni gjithmonë e më pak policë në rrugë, por të ketë një monitorim të pandërprerë të gjithë akseve rrugore. Shumë shpejt besoj unë, ne do të finalizojmë një projekt që të gjitha akset rrugore të Republikës të monitorohen me kamera. Ashtu si kundër, edhe zona të caktuara, si që janë zonat turistike, të monitorohen me kamera për aq sa lejohet, në mënyrë që të shikojmë gjithmonë e më pak policë, por të kemi më shumë vëzhgim dhe kontrol në funksion të sigurisë së rendit dhe të qetësisë publike. Merrini dhe këtë një angazhim të ministrit brendshëm, drejtorit përgjithshëm Policisë Shtetit, në mënyrë që kur të vim herën tjetër, të na thoni çfarë bët për atë angazhimin që kishit, që morët. Unë e di që ka shumë probleme që lidhen me çështjet e rendit, sigurisë dhe të qetësisë. Ne jemi fort të angazhuar për ta vënë policinë në ato parametra që do të ofrojnë edhe më shumë siguri, rend dhe qetësi. Këtë gjë nuk do ta bëjmë thjesht dhe vetëm se na duhet për BE, se na duhet që të pranohemi antar të Bashkimit Evropian, po siç tha ambasadorja, siç e theksua dhe ju, sepse ne jemi qytetarë evropian dhe duhet të jemi të tillë edhe në standardet që aplikojmë edhe në këtë çështje, siç është çështja e rendit dhe të sigurisë publike. Dhe këtë gjë ne mund ta bëjmë vetëm duke ndërvepruar, vetëm duke bashkëpunuar me qytetarët dhe me të gjithë aktorë. Unë shpresoj që ky forum, ky diskutim, ky dialog ndërmjet nesh, sot që është i pari në të gjithë të proces, do të japi një dimension, një marrëdhënie të re, komunikimit, bashkëpunimit, ndërveprimit midis policisë në qarkun e Lezhës dhe komunitetit banorëve, qytetarëve të respektuar të këtij qarku. Edhe një herë, shumë falenderit të gjithëve, edhe që na duruat ne, edhe për shkak temperaturës që ishte këtu. Falenderit. Falenderojmë zotin ministër, ndërkohë ka edhe një surprizë për 2 punonjës të nderuar të policisë të dalë në pension, të cilët sot nderohen me certifikat karriere. Jepet zotit Gjergj Ndreka certifikata për shërbime dalluara për kontribut të shquar në promovimin e vlerave të Policisë Shtetit në publik dhe për rritjen e bashkëpunimit me komunitetin në interes të forcimit të rendit publik. Ju falenderit për vlerësimin e madh që na bani. Ne ish punojëse të policisë të vjetër, por të vjetër mbosh, kurse me gjak jemi të ri. Dhe do ta ndronë tan jetën policinë e shtetit, sepse policia e shtetit, siç tha edhe këtu, është roli kryesor në shoqërinë tonë. Ju falenderoj. Atëherë për certifikatin e dytë më lejoni që ja dorëzoj zonja ambasadore. Zoti Pal Ndrec Ndocaj. Falenderojmë gjithë, falenderojmë këtë organizim dhe i premtojmë gjithmonë që ne do të jemi deri në ditë vdekjes pranë policisë dhe për çdo problem do të na kenë gati derisa të kemi frymë të jetojmë. Faleminderit shumë. Të pranishëm në Forumin për Sigurinë Publike, dinamika e pyetjeve tregoi se ky forum ishte mjaft i rëndësishëm. Miru takofshim në forumet të tjera.